Banorët e fshatit Blera në njësinë administrative Rrethina protestuan duke kërkuar shtrimin e rrugës pasi është bërë e pakalueshme. Ata thonë se fshati Blera nuk ka njohur investime në infrastrukturën rrugore prej më shumë se 25 vitesh. Rruga është amortizuar mes shumë gropave të cilat mbulohen nga uji sa herë ka rreshë jeshiu. Banorët tregojnë se e kanë ngritur zërin disa herë, por nuk ka ndërhyrë askush, ndërkohë që në kohë votimesh marrin vetëm premtime. Rruga po shihet sa po gonasht. Bëlet pak ndaj këtë rrugë tonën me marr me pa, se si na fat larg, se kur dalin me dy bota dalin fill. Ka një 25 vite ka kjo. Edhe ishte një rruga. Nuk është nesh. Na s'kena kurs fort mirë të nuk kena. Kërkesa ju na si në kjo rrugë paktën i kjo rrugë vin shtrohet. I kjo rrugë, edhe të kanale, na pastron. S'po kena kurs fort kërkesa tjetër se e dim se jena këtu për 25 vitesh. Na kanë premtu vazhdimisht për këtë rrugë, po i bëjmë tirë qeverisë që bëjnë diçka për Bleranin, se është katastrofë, është një rrugë pa kalueshme dhe kanë shumë të nevojshme një rrugë makine për më kalu, makinet më kalu, mjetet, as ambulanca nuk vjen këtu, po as më pas në rast të keq, as për zjarr fikse, nuk ka asnjë shanse për të ardhur këtu. Para 10 vitesh nuk ka pas çarkullim, po tash janë shtuar familjarët, janë shtuar shtëpiat. Janë shtuar mjetet, pra banorët thonë se për shkak të amortizimit të rrugës është e vështirë të lëvizësh në çdo periudhë të vitit, si për këmbëstorët ashtu edhe për drejtuesit automjeteve. Është shumë shqetësuese se un kam 4 fëmijë dhe fëmia amin kur sot që karashi në shkollë shkojnë me çizme. Se është e pakalueshme jo vetëm për mjetet, por është e pakalueshme edhe në kam, është shumë e vështirë me shku fëmia, një fëmijë që është 6-7 vjeç që ka shumë vështirë për të shkuar në shkollë. Na jena një farhallit këtu. Nësë mund në me dalë për i shpijet, sa të e fillu në shkinet, për me dalë në shkode, duhet me dalë me hinë për lëshë, në për gropa. Një problematik tjetër në këtë zonë është edhe kanali i cili është mbushur me mbetje të ndryshme. Ur në kanali si është. Me dalë me pa tjetër në nëna, aja bo në dhejtë më rapartë. Sa të vinë shkinet, popet e vinë e futën e për tokë. Asfaltimi i rrugës është një domosdoshmëri për lehtësimin e lëvizjeve të banorëve në fshatin Bleran të njësisë administrative Rrethina.